dhe ne fituam sot një betejë për gjithë të profesionet lira. Ne fituam një betejë sepse gjykata kushtetuese sot doli me vendim që tatimi mbi profesionet e lira është një tatim antikushtetues, është një tatim i cili i trajtonte ndryshe profesionet e lira, i diskriminonte profesionet e lira, e diskriminonte punën. Për këtë arsye nuk ka absolutisht asnjë bazë ligjore që ky tatim të trajtohet ndryshe nga të gjitha tatimet e tjera. Sot kjo është një betejë e fituar e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, e profesionistëve të lirë, të cilët na janë bashkuar, po më tepër është një betejë e fituar për qytetarët shqiptar, për shtresën e mesme, për të gjithë ato që punojnë me shumë mundim, të cilët në mënyrë të padrejtë ishin duke u taksuar më shumë se çdo lloj biznesi tjetër në Republikën e Shqipërisë. Fitohen betejat, betejat fitohen me qëndrueshmëri, betejat fitohen sigurisht me shumë insistim dhe betejat fitohen pak nga pak duke na u bashkuar shumë qytetarë shqiptarë.